Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi përmes një reagimi në rrjetet sociale ka theksuar se nuk e lidh asgjë me Sali Berishën. Bardhi thotë se nuk ka patur kurrë pakte të fshehura me ish-kryeministrin Berisha dhe se të gjitha këto akuza janë qesharake dhe intriga të vogla për të përçarë më tej Partinë Demokratike. Qesharake tezat e atyre që duan të përçajnë akoma më tej PD-n për interesa personale. Me Sali Berishën nuk kanë patur kurrë pakte të fsheta apo të hapura dhe nuk ka për të patur kurrë. Me to nuk më lidh as e shkuara, as e tashmja, as e ardhmja. Janë intriga të vockla njerëzish të keq përdorur për interesa të qarta pushteti. Nëse ata që qëndrojnë në hije pas këtyre intrigave dylekshe mendojnë se mund të më intimidojnë mua dhe kolegët e mi, po ua përsëris edhe publikisht, i keni bërë llogarit gabim. Koston e baltë së hedhur ndaj meje nga disa drejtime, do të vazhdoj ta përballoj si njerëz i lirë, shkruan sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi.